Raporti i ri nga Nisma Globale përshkruan rrugët e trafikimit të drogës dhe emigrantëve përmes Ballkanit Perëndimor dhe hedh dritë mbi çmimet dhe fitimet e këtyre veprimtarive të paligjshme, si dhe mbi pastrimin e parave të pista. Afro 50 milion euro në vit përfitohen nga trafikimi i emigrantëve në Ballkanin Perëndimor sipas raportit, edhe pse u bën përpjekje për të mbyllur rrugët ballkanike të tyre pas krizës humanitare të 6 vjetëve më parë. Për Shqipërinë, shifrat e emigrantëve dhe azil kërkuesve janë në rritje. Nga 1000 emigrantë dhe azil kërkues që kaluan në vitin 2017, u bën afro 6000 në vitin 2018, mbi 10000 në vitin 2019 dhe afro 12000 në 2020, thekson raporti. Me shifra në rritje janë Shqipëria, Serbia, Maqedonia e Veriut, ndërsa Malizi, Kosova dhe Bosnjë-Hercegovina i kanë ulur ndjeshëm shifrat e emigrantëve nga vendet e lindjes. Ajo që ne tani shohim është trafikantët shqiptar jo vetëm që ndihmojnë emigrantët të kalojnë kufirin toksor, por kështu premtojnë atyre edhe kalimin e kufirit detar përmes kafeve drejt Italisë. Një praktikë kjo e cila kujton vitet e shkuara të dhimbshme të Shqipërisë kur përmes deti ndodhte edhe trafikimi i shenjave njerëzore, dhe nga ana tjetër është një praktikë e cila sjell edhe shumë rrisje për jetën e këtyre emigrantëve. Për lëndët narkotike, raporti thekson se sasitë e kultivimit kanabisit, sidomos mjedise të brendshme, janë rritur në Maqedoninë e Veriut, në Serbi dhe Bosnjë-Hercegovinë, por nuk ka shtim të kultivimit në Shqipëri. Pjesa më e madhe e kanabisit të Ballkanit Perëndimor, thuhet në raport, tani shkon drejt Bullgarisë, ndërsa kokaina lëviz drejt Kroacisë, Greqisë, Rumanisë dhe Bullgarisë. Në Shqipëri, kanabisi kultivohet më së shumti në malësitë e Dukagjinit edhe të Krujës, në Vlorë, Tepelen, Memalia, Gjirokastër, si dhe në Fier, Librazh, Lezhë, Mallakastër, Bulqis, Devoll dhe Laç, renditin autorët. Por ajo që ne shohim është një lloj decentralizimi i kultivimit kanabisit edhe në vendet e tjera të rajonit, duke qenë se kanabisi mbetet bima më e konsumuar, por nga ana tjetër dhe më e trafikuar në rajon. Nga ana tjetër, Shqipëria mbetet vend kryesor në rajon përsa i përket dërgesave të mëdha të kokainës, të cilat vijnë nga vendet e Amerikës Latine. Dhe për këtë arsye kemi edhe kapjet e fundit që kanë ndodhur në portin e Durrësit, që e japin edhe shembujt përsa i përket këtij trafiku ilegal. Fitimet e paligjshme nga trafikimi i njerëzve dhe drogave, grupet kriminale i pastrojnë më së shumti po brenda rajonit, megjithatë ata po përfitojnë shumë të mëdha nga veprimtaritë paligjshme edhe jashtë Ballkanit Perëndimor. Shumë të mëdha kriminale pastrohen në sektorin e ndërtimit, pasuritë paluajtshme, lojra fati dhe turizëm, po studiosit. Raporti thekson se një pjesë e mirë e parave të paligjshme që gjenerohen nga trafiqet pastrohen në vend dhe sigurisht një pjesë e madhe e tyre pastrohen në kryeqytetin e vendit Tiranë përmes asaj që quhet dhe ne e njohim të gjithë bumit të ndërtimeve. Por nga ana tjetër, duket se një pjesë e madhe e këtyre të ardhurave të paligjshme shkon edhe për turizmin përgjatë bregdetit shqiptar. Grupet kriminale të Florës thuhet në studim po investojnë në sektorin e turizmit në hotele luksoze në bregdet, po ashtu me çmime të larta që nuk vijnë nga ndonjë kërkesë lartë në ekonomi reale apo nga ndonjë zhvillim i ligjshëm i sektorit. Ndërtimet bëhen me para kesh nga krimi organizuar dhe korrupsioni, vlerësojnë ekspertët e fushës. Parat e pastruara çdo vit në vendet e Ballkanit Perëndimor shkojnë në disa miliardë euro, thuhet në raport, pra bëhet fjalë për një kriminalitet me fitime dhe rrezikshmëri të lartë. Autorët e studimit të rjetit Global Initiative kanë vërejtur se autoritetet shtetërore din pak nga kjo fushë e gjerë kriminaliteti dhe nuk javin informacione, studimit të cilave mund të sillte politika dhe veprimtari më të ashpra të forcave të ligjit kundër grupeve kriminale. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.